Ambasadori amerikan në Tiranë Donald Lue ka bërë të qartë se zgjedhjet parlamentare do të ishin të lishme edhe nëse opozita nuk merr pjesë në to, por ka theksuar se ato do të ishin më të mira nëse Partia Demokratike e të gjitha subjektet e tjera do të bëheshin pjesë e procesit. So it is our clear belief that elections will be better. Jemi të qartë në besimin tonë se zgjedhjet do të jenë më të mira nëse kanë pjesëmarrjen e të gjitha partive politike. Nuk kemi hequr dorë nga ky synim. Po ashtu është e vërtet që zgjedhjet mund të konsiderohen të lishme dhe legjitime dhe pa pjesëmarrjen e opozitës, por të jemi të qartë, të gjithë duhet të bijem dakord se me pjesëmarrjen e opozitës këto zgjedhje do ishin më të mira. Ne po punojmë çdo ditë për të arritur në këtë përfundim. Në një intervistë për zërin e Amerikës, diplomati amerikan theksoi se pavarësisht dështimit të negociatave me dy eurodeputetët, me Kallister e Fleckenstein, ka ende mundësi për gjetjen e një zgjidhjeje. There is definitely space for a settlement. Padyshim që ka vend për zgjidhje. Është vërtet që dy ditë më parë negociatat nuk prodhuan ende një zgjidhje përfundimtare, por do thoja se negociatat shpesh nuk janë një diskutim një ditor. Negociatat shpesh janë një proces, ndonjëherë një proces i gjatë. Zoti McAllister dhe Zoti Fleckenstein punuan fort për të gjetur një zgjidhje. Të dyja palët ishin të gatshme për të ulur dhe për të diskutuar çështjet. Kjo duhet të vazhdojë. Dhe unë kam besim të plotë se ka njerëz të zgjuar në Shqipëri që punojnë çdo ditë vazhdimisht për të gjetur një zgjidhje. Donald Duke ka komentuar protestat e opozitës që deri tani kanë qenë paqësore, ndërsa ka kujtuar premtimet e palëve për të mos pasur dhunë. Tani është në dorën e të gjithëve ne që të sigurohemi se këta politikanë do t'i mbajnë premtimet e tyre, ka theksuar ambasadori amerikan.